Një dit pas ngjarjes së rënë në Korçë ku mbetën të vdekur 37 vjeçari Emiliano Pine dhe 61 vjeçari Ilo Luka, pista kryesore ku policia po heton është konflikti për një pronë. Trashëgimia e një apartamenti në pronësi të babait të autorit të ngjarjes, Ilo Luka, i cili donte t'ia linte djalit të kujdestares Emiliano Pine, duket se është zanafilla e ngjarjes së rënë. Të tronditur nga krimi, disa nga fëmijët tregojnë momentet e para pas ngjarjes. Ai pasha atje dhe futa brenda se çfarë do bëjë. Ai djali ishte i përsosur. Edhe nena nuk bashkë jetonte me atë, po i bënte uzmet atje. Vetëm dëgjova kështu krisma dhe isem zonjës. I thashëm dëgjova se ajo fshi zjarsa dhe so interesova që të dilja. Nga ora 10 mbyllua derën, thashëm çikoj një, ku shikon policia. Edhe so interesova që ta aprovesh, ajo ra brenda. Burime pra në grupit hetimor bëjnë me dije se autori ngjarjes Ilo Luka kishte ardhur disa ditë më parë nga Greqia, pasi ishte në proces gjyqësor me babain e tij për apartamentin në qytetin Juglindor. Mbrëmë rreth orës 20, 61 vjeçari ka shkuar në lagjin e 37 vjeçarit, të cilin e ka gjetur në një lokal afër banesës së tij dhe i ka kërkuar të dalë jashtë. Sapo ky i fundit ka dalë nga lokali, ai e ka qelluar me 4 plumba. Me njëherë pas këti akti, 61 vjeçari ka drejtuar armën vetes duke gjetur vdekjen e me njëhershme. Baba i Ilo Lukës jetonte në familjen e Emiliano Pines, së bashku me bashkëshorten e këti të fundit dhe nënën e ti, të cilët kujdeseshin për të moshuarin.